t'i gjysh si baqe, e gini baqe që tu i merë do, e mjellë dhe kjo tjetra. E doni ti, e që shtu e dorë më dodi këtu. E ti kje dhe gjona tjera ma interesant, regon anë e sen tjetër. Ani, që shtu diçka vëzhmosur nëse eskalejma? Dio në një me që rap, diçka që t'ka ndo. Besa që sarë s'kom që rap heq. Gjekin s'kom që rap heq. A mo, zakonisht në për terene e dunë, që ma kujtova një. Shkojsh a bujarë në terene të ndryshme në veri, gjithka për njëjarët të ndryshme. Edhe qdo herë të ungut, isha se normal, kur të vënosht, të mande edhe ngutësht. Na biki për shamu me undalë me ndo një shtëpi edhe të komuniteteve të ndryshme. Me gjithë respekti që kam për ta, kam përvoja fantastike me komunitetet në Kosovë. Në terenin ti me gazetares që kam marë, në terenin ti mija. Edhe bre që ka pëm lartë njona kam shumë, nuk i nisha më ramë për thoi shkomt. Aden që është fëtof të konë, nishë në veria që e shkum, edhe po thënë, hajde se kokit mërdhia, dhe nuk e ndisha astri podën asë. Ndore ekstremisht fëtof. Kur deshta me datë këpucën, pim shëjë, adin që shukimi datë ma për para kështë qizme të jam shu shkollës. Se kena pritu, adhe mullë, dhe gjithar të reni të vratu mu. E marë qizmen, një në qërafë, se kësha ma the që e donë. Pe këqyri, një në kam e kësha, edhe një një hopë, edhe një kësi qërash, në tjetër në kam kredit. E marë qizmen pe kësaj, pim shëjë kështu në alë. Me dojnë. Tha, ajo, familia ishte e një komunitetit rëmë, që përshëndes shumë, në basë jënë të randjeku. Edhe, i përshëndes shumë. Edhe, tha, qka po lip këtu? Edhe, sepse më në përshëndes si ta, e jemi shumë, tha, është, nuk e di që rapën, tha, mu se kja arun kjerë, tha, shë, jo nuk i kom arun kjerë, përse pas në madhë heqë. A ta dha një që rapë? Ma dha, mi ka dha në dy që rapë atë reja. Ollë, a mere mati, tha, që dënë këtë jetër, ti teri, thash, o sërmej, tu asë mi teri, asë kushë, faliminderit shumë, kushë që ndonë që të qizme në terene, me një qërop, me... Bo, me në fëmë, bujarë, që shtu, na jena për gazap, na gazfashu. Na, Allah, na muzikon të atë sen, ma të mirë. Prebre, po anë kosh, gati janë nisi me kajtë, qka? O, këntu, më kapen emocionet, më në me ju, fe. Ja, ja, po bëhe, gati. Ta këna qenë shumë muzikë, pimi. Ja, na këna shti bëllë, po që, ja, nëse me kajtë, na. Jo, me keni të qartë, kërë. A, ti s'pëm një muhe qa? Aj, ku, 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 s'pëm një ka? Qarki me e këtëri më fund të emisionit. Me për që t'i ka me kesh, pa pisan. Pa u t'i kitë qiki. I ku këtë amon për studio, me t'morë me përnu në studio. Pja kujtëm t'as një rast. Ishtë një pun, ishtë me Boba Starsën, më konë në pjesë e grupit, me Getin, me Amigen. I përshëndes shumë sëdë nëse janë t'u na për cilë. Dhe t'u na... Vëra fjallë, apo shkojnë a me bo muzike dhe Getit usmu DJ kryesori Boba Stars of Marshall Jungle, i thujnë në Getit, konë me mora në i kënej, shumë 6-7 DJ-a atë kunë atë grupë, unë vëca kësha i, thujnë mere bujakën se është fani, e keshni me të rrugës, e bënja i gare në i kënej, dhe okej, po njësëm për Shqipni, unë e Agoni, Geti edhe Skivi, unë e Skivi mrapa, atë shku rrugës me ta, une edhe emocionova se me Getin, me Agonin për ertë parë, me tingullin tre, me shkush, pak për mu një farë përgjithsie. Edhe unë nisëm rrugës, vam, vum, kur në gjysë të rrugës, na tu baj gare, tu kesh, kena mu knaqa, ne këne ja bëj visarit, une o visar. Skivit ja bëj qërë brose, po më doket e pas na... Se mëre që ke bo? Jo, mëra, ne i kënej, bami, thëmë, jo, këqërë edhe njerë, birë, se valojnë, e pas në krejtë, se pas në morë pasaportën. E, dhe kush mi kalëzu Getit nervaz dhe lagonit, ata, dhe maksi, im kalëzu në skivi simfore, ja, bënë. Këtë gjia jonë, këtë i riu jonë, se pas ka morë pasaportën me vete. E, tja nisi në ambiga, më... Kë kur ju s'po të thejke, kë kejt po po të thejke, a ne i këneja nësën të buaj gare me mu. E është kumë të kufini, tha Geti, hajtë se e diju në që shja bëj për ty. U afrumë të kufini, si u afrumë të kufini, erdhen ata me, a keni për kontrol, diqka, tha po, kena, dil DJ, tha për kjerit. Dolla, une i mora pa isje, të mlanë që aty me ata, të fullu në të bëllaf, ata shkuni dhanë pasaportat e ato, e kalun kufini me tri pasaportat e tyne,
edhe më preqin mua ne, edhe më përgjë, hajde, hajde, se DJ e kina këto, shkohan me dy kumbi. E galjove pa u vrejta? E galjove, ma po një gjeti, tha, a ma mirë me mu, tha, pa pasaport, tha, ma mirë me pasaport e pa mu. Ashtë ma mirë me pa pasaport edhe me ti. Ashtë i kutu tona për morë me ajë. Ama që sa mirë se njeri është me ranëzime ditë me qeni gjendëshëm në kësë situata. Se te ke mujtë mjohë prish punën atë në. Konë edhe një në Ferizaj, masi ti kry edhe në me ka dy e këtë. Shkova në Ferizaj edhe kisha me bo muzikë t'i ku natën, tani po ato ishtë ditën pishina në këne edhe më thira njëri. Që shemë na shqiptarë që i tha ti, jo për gutë, jo diqka, jo se i kodë. Jo për gutë, me se vonohemi. Edhe shku ma aty, edhe e nëzit. Jo je vanu diqka, se me e me këshur je vanu, i bjen, s'ku me t'pagu krej qmimi në gjushin, a mor veshtë. Edhe shku va aty, bam. E këshur i mikësit, a s'kish që e dheza sen, bam, bum. Edhe ata dosta të në panik, që s'po t'bën, më thash, vish musikal zënjë ju këty në që s'po bo ata në i knej, thash, se une veç me laptop, a me veç një mikrofon, thash, bëm ati. E miksetën a ki me nafta me benzin, që s'po dhezke? Jo, e ki në kështu si Tesla me rrymë. A, ok, bravo. Edhe? Një dzarro për mu, më sara. Urime. Edhe, shku më atë, edhe tullëshu muzikë, vam, vum, vjen, aj pronori. Jo, qysha në i knej, s'po pas ke miksetën, thash, kush mërë, se ko miksetën, e kam laptopin e ri, kështu veç, është laptop i ri, kështu e lit buk që qelet, kështu edhe bëhet që ashtu i duket ma interesant. A i vishë që t'jesht qelet bëhet iPad. Po, ndohet dy...